Hajde t'ja bidon, hajde t'ja bidon. Po piduane po i. Se mos veçheno. Anxhosh ata çapja. Çata. Kisha qen beqart ato isha me Vlorën. Kush? Çapja. Por ne merr me një natë me Vlorën, po ma tres me mirë. Dallaverë. Po piduane sa të bash për uçi tofe tani, po ec. Gjithë dallaverë. Ti? Shka e kuqë me lemë. Hajde. Gjithë dallaverë në nesër të pitash. Tash nxet këtu. Apo do gjen bia. Ja s'ka nevojë. Seriozisht. Po ti vlor borxhi ke ali ka ty. Po ti vlor numri i natës. Ça ke? A do të vlor? Apo do gura bia. Seriozisht, ora ti marrish. Ti s'ka më nevojë. Ti ha. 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 Si jam të diktu që se të e kalëzut vërtet. Vetë, s'kam të qenë. Po në qofë se të kisha o shonë, sa të e shëllil me nëjë këmë të mrena. Jo. Se? Jo. Si. O mërkir, ti patë histori të mrena? Por no? Patë e bon e lidhe të mrena? Sezonin të. Po... Kem pas pëlqime, po, raporte shtu, po. Kupa zonë. Po lidhja jo. Lidhja jo, s'kam qenë. Jo, lidhja s'kam qenë. Edhe pse më ata na akuzu shumë. Ata thonë që janë lidhje, janë lidhje. Se të bëna se e pa jo. Se e në të mund bëhë dhëndë me i nesën. Lidhja me i këna bëhë dy këtu. Nikin Katarina dhe këna. E do për t'je shogu. Po edhe te, juve magi. Ike, no, ike. Nuk e mande pak. Lidhe juve magi të rrashtë. Po ti profesor. Asti e mande pak shke. Juve magi. Lidhe, lidhe. Vete rrë. Iga se kam cigare. Iga se të dash i shtash. Vete rrë. Iga se të galzu këve. Iga se të dash i shtash. Iga se të dash i shtash. Iga se të dash i shtash. Albios. Kumni që ka thonë e ka meritu Albiona fitore. Po e ka meritu, po mu e ka meritu. Për mu e ka meritu aja, s'unë kom dash Albiona fitore. Në regull, pajtona me ty plotësisht. Unë e të respektoj ty, po Albiona ka dhonë ma shumë, ka luftu ma shumë. Si cili me thonë pjove se ku meritu s'ka lidhe, se pajtona. Urime fitore, unë të respektoj. Jo mërone, mirë, amo se së në gjënë. Veq mu njerë në rjetë sociale po foli, kur e na fut, kjo thonë që ka meritu mërgimi fitore për qatë kur ndryshove me nim. Se sësht... Jo, qëre, nuk është të këndryshu... Nuk është të këndryshu me nim, po... Po dhe këtë ka shkujt lefë, mërgime ke meritu. Po mërë jem fut lefë, thë kërë ti e kënë maj fort, ti e ke meritu. Je kënë litari fort, po për fitore u kënë Albiona, po thjesht... Regull, është dhe me ditë cendron me ndimë. Një sekund, puna që s'kom dash më të thanë, për më të më kërë. Do në të rrafë që në buqë. Po. Për mu Albiona ke meritu. Aje fiton që meriton, po tash kejtë besu një akëthen mendimin. Shumica e votojnë atë. Po tash kohë njerëzi që thonë jo e ka meritu ajë qëtën. Tash duhet më pajtu. Aje dhe prezident asë gjilën. Edhe s'munet këtë poplin me këty kavetja. Po shumicën e këthën dhe fiton. Ashtu, falë një mërë bua. Qatë e pati këtë në? Ashtu, jo, vazhdo, vazhdo. Qatë e pati këtë në? Tue? Ore, diskutimi, jo debate. Ti e që në debate. Se në gjohë një vleshe njërë që japin më shpirt më zemë. Këjimi i mundësia me kjoj lidhje. Jep një rënë një tjetër. Po ti që ke bërë? Ama, do përshamë, do përshamë, do vishme më bërë jashtë. Besi tim. Hapim të rënë. Ma shpjegoj, merre, Gjesi. Qape një cigare mua, nga të mija. Na klia pëse i kena. Edhe ena. Lene në klia, ti që ke bërë? Ti, na klia pëse i kena.
I ke parti vetë ose pëndje këna jashtë. Ska mua betu e kërë. Unë gjallë më qarakun e kërë. Unë gushëllime se ju i këtotra. Unë më rrë. Juve, të dyve, gushëllime, që të dyve.